Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani dhe Kryeministri Albin Kurti kanë uruar shqiptarët për festën e 28 nëntorit. Ata bën homazhin në kompleksin memorial Adem Jashari, ku edhe u shprehën se festa e pavarësisë dhe shfaqja e ushtrisë lirimtare të Kosovës janë ngjarje themelore e identitet kombëtar shqiptar. 28 nëntori, përveç simbolikës së shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë, është edhe data kur për herë të parë ka dalur publikisht ushtria lirimtare e Kosovës dhe të gjitha këto i japin kuptim edhe shumë të madh festave të nëntorit. Dua që sot t'i uroj të gjithë shqiptarët gjithandej për këtë fest të rëndësishme tonën, për këtë fest të rëndësishme të përbashkët, duke shpresuar që një ardhme e ndritur e pret edhe Republikën e Shqipërisë edhe Republikën e Kosovës. Kjo ditë sipas Kurtit nuk simbolizon vetëm gëzimin dhe krenarinë, por edhe përgjegjësinë për të krijuar një jetë më të mirë për shqiptarët. Kjo është një ditë e cila na mbush edhe me gëzim, edhe me krenari, por edhe me përgjegjësi, për shkak se detyrat para nesh për të ngritur mirëqenjen e shqiptarëve dhe qytetarëve tonë, për të zhvilluar vendin tonë, për të shtuar demokracinë në Republikën tonë, janë më të rëndësishme se sa kur më parë. Kurti e Osmani kanë bërë homazhe dhe të shtatorja Ismail Qemalit në Prishtinë dhe tek ajo e Zahir Pajazitit.